Nuk e di, do na bëni ndonjë numër tjetër? Kënaqësi, kënaqësi. Faleminderit. Sepse jemi në minutat e fundit edhe nga regjia po më kërkojnë që të shohin një tjetër numër nga ju, duke filluar nga Lucy që është regjizorja, nga Emi, nga Giulio, nga të gjithë kolegët tanë të regjisë. Po, mund të vazhdoni numërin tuaj. Ok, atëre... Vetëm do largoheni, vetëm pak sa nga kamera, sepse dukeni shumë mirë. Atu jeni në regull, po. Atëre, tu kam një lukë, lukë e zakonshme, nuk ka trup, nuk ka asigje me gishtë. Unë do e fërkoj pak këtu lukë, dhe si shumë të shikoni, bishti i lukës ngrijet. Atëre, një sekund. Do atë rikuj edhe njërë ndryshimin, nuk e tja duket? Duket, ule një pak më poshtë dhe duket, po. Po ta fërkoj edhe njërë me dy gishta, tu. Drejtohet. Ok, jo, do sërmërohet bishti lukës, më pak pak. Edhe një, nuk e dje. E, duket shumë qartë, po, po. Atere, jemi këtu. Shikoni. Fare mirë. Kam isha mi këtu. Dhe mund të djerë një qerit, të cilën unë, tani, do të ndesë. Nuk e dhja duket përnda planit? Dukemi, jemi në regu. Nuk ka zhje. Mi falem dhe. Shumë falem dhe. Po. Kam edhe një mol. Ke edhe një mol. Po. Nga një do të bësh dy. Jo, jo. Okej. Adere, e kuptua. Një sekund. Ashtë numër shpesie me gjithë mesi. Ndërko, kam shishën e shampanjës. Po? Adere, unë përfus të përnda dhe do të ashtu. Një, dy, tre. Si që shikoni, zonjën Mila. Edhe një, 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 dy, tu jemi. Tre, okej. Ndërko, në regjim e thonë, si ka mundësi që punoni në kuzhinë edhe ndoshta një pjatë mund të bëni dy, ose mund të zhdukni. Ose një 50 mund të bëni disa 50, aty e kanë interesin ato të gjithë. Sa e që bëjtë këtë numër më thonë, më mësore se që ka shumë shumë i punë, shumë interesant. Po që unë gjithmonë edhe të puna ime, gjithmonë u bëjë numra shpecie, i argëtoj, okej, dhe është profesionim, është profesionim. Por që ishe kënajsi, shumë falemderit për intervjisën. Kënajsia ishte edhe Jona dhe falemderit shumë, ju uroj një ditë dhe pashtu edhe vitë mbarë.